Kemi gjuar një pjesë nga fjalimi i Sali Berishës, kryetarit Partisë Demokratike, i cili adresohet gjithë demokratëve nga shtëpia e tij në mbledhjen e kryesisë së Partisë Demokratike e para për këtë sezon të ri politik, kur ndër të tjera është folur për aksionin opozitar. Ne do të flasim për aksionin opozitës, por jo vetëm, për aktualitetin politik. Me mua në studio është gazetari Denis Dyrnjaja. Denis, mirëserdhe. Faleminderit, kënaqësi gjithmonë. Është cilësuar një mbledhje rëndësishme kjo e sotme, pasi do të përcaktohen dhe modalitetet se si do të jetë aksioni opozitar i opozitës. Në këtë realitet politik, në këto kushte ku ndodhet opozita sot, çfarë mund të bëjë Sali Berisha për rikthimin e votës së lirë, që ka qenë një ndër tokfjalshit më të përmendur, më të përdorur gjatë këtij fjalimi që ne sapo ndoqëm? Është fillimi i ri avazi vjetër, nëse mund të përdor këtë metaforë. Nuk ka, po them, asgjë të re në qasjen e opozitës, të paktën në këndvështrimin ton si njerëz që ndjekim mediatikisht politikën e ditës. Po ta vini re, ose siç ne po e flisim gjatë komenteve që zoti Berisha po bënte, na dukej si një fjalim i dëgjuar vitin e shkuar, para 2 vjetësh, para 3 vjetësh, para 5 vjetësh po doni, para 10 vjetësh po doni. Pra asgjë nuk ndryshon në këtë leksik politik, në këtë mënyrë, në këtë formë qasje, ai flet, ata dëgjojnë. Një herë vjen një shembull nga Kuba, një herë vjen nga Venezuela.